Njët humbën jetën. U fa nga bombën e gazit. Megjithatë, duket të se kanë dalë të tjera të dhëna, sepse policia e Bulqizës ka përgjigjen paraprake nga ekspertiza për vdekje në Bulqizë dhe rezultat mund të jetë pra asfiksia nga tymi i druve. Rikthehet në fakt historia. Do të lidhem me kolegen Xhensila Kodra në telefon për cilë atë se çfarë ka zbuluar, se çfarë në përgjigjit analizave ka policia. Xhensila? Po ende këtë të hënë, vetëm pak minuta më parë në fakt ka qenë një përgjigje paraprake e cila i kanë bërritur edhe policisë së Bulqizës vetëm 3-4 ditë pas ngjarjes së rëm të ndodhur në familjen Tola në Ostrend të Bulqizës, ku Raimonda, 45 vjeçare, nën e 4 fëmijëve në fakt dhe si pasojë e një ngjarje të trisht humbi jetën së bashku me 2 fëmijët e saj që ndodheshin në të njëjtën dhomë dhe fatmirësisht jashtë rrezikut për jetën ndodhe vajzat e saj 16 vjeçare. Në përgjigje paraprake që ekspertiza e mbërritur në fakt vetëm pak orë më parë nga ana e ekspertizës të bërë në kryeqytet në Tiranë nga laboratori i policisë në fakt bëhet me dije se i mjekësisë ligjore bëhet me dije se janë analizat paraprake kanë rezultuar se shkak i vdekjes së tre personave, të tre familjarëve në familjen Tola, ka qenë si pasojë asfiksisë nga tymi i sopës së drurit. Kjo në fakt ishte edhe dyshimi kryesor i nxjerr edhe nga ishti në fakt, duke qenë se edhe pse fillimisht i është pohuar policisë se dyshimet kryesore kanë qenë nga bombula e gazit. Në fakt kjo ka qenë edhe një nga versionet që kanë thënë familjarët e kësaj familje me dyshimin kryesor të bombës së gazit. Tani, që bijem dakord që të dyja janë të rrezikshme bien, por në rastin konkret përqendrohemi tek rasti në fjalë. Ka qenë vetëm sopa apo ka patur një mangall sikurse ka ndodhur në rastet e tjera? Pra Xhensila, sepse ngjalli reagime, ne përmendëm dhe bombulën e gazit, shkum deri aty duke pyetur nëse ka patur ose jo kolaudim, duke qenë se kemi patur në qytetet e tjera, në jug për shkak kemi patur raste të tilla. Ndërsa sot jemi në këto fakte që ti disponon paktën edhe që quhet një raport apo një analizë paraprake. Por ka qenë në sopë, ka qenë qymyr, pra qymyr prush, në mos gaboj, prush pra drurit, sepse kemi prush edhe që vjen nga qymyri që po ashtu është i rrezikshëm. Pra, e sqarojmë pak të për të kuptuar se çfarë ka ndodhur apo mjaftojmë vetëm me pistën e përjashtimit të gazit. Kaq dim. Jo, në fakt në ambientet e korridorit të banesës ka qenë një bombul gazi, edhe pse fillimisht është dyshuar për rrjedhjen e gazit, në fakt kanë qenë përgjigje të paraprake të nxjerra nga ana e ishtit, por edhe nga mjekësia ligjore. Në fakt kjo pistë është përjashtuar nga ana e të dy institucioneve, nga ekspertët e këtyre dy institucioneve, ka qenë vetëm paktën në përgjigjen paraprake që edhe det policia tashmë ka marë në duar, bëhet me dije se shkaku kryesor vion dhe dyshimet kryesore të policisë tashmë vion të jenë për shkak se tre personat e familjes Tola, nëna dhe të fëmijët, kanë ndëruar jetë si pasojë e asfiksisë nga tymi në dhomë, pak që kanë nxjerr drutë vendosura në sobë. Janë kryer kontrole normalisht në të gjitha dhomat e gjumit të banesës së Raimonda Tolës. Edhe ditën e djeshme në fakt është raportuar për një shishe me pesticide që përdoreshin për bujqësit, konkretisht për një helm patatesh në fakt, por dyshimet kryesore të policisë janë për shkak e të ashtu si ka ndjerë të fishit paraprakë në fakt të ekspertizës, janë jo e asfiksisë nga tymi i sopës së drurit, por si për një helmin nga personat të tjerë, apo nga shishe e pesticidit janë shumë të pakta qofte dhe për dyshimet e policisë, po ashtu edhe nga përgjigje paraprake që kanë nxjerr ekspertiza. Ndërkohë, brenda 2-3 ditësh, pas më të referuar edhe burimeve nga policia e shtetit, raportohet se do të kemi edhe një përgjigje përfundimtare lidhur me shishen e sekuestruar nga ana e policisë së Bulqizës, atë të e cila në fakt përmbahet edhe pesticidin atë të helmit të patateve. E kuptoj, pra janë hedhur poshtë, Xhensila, mund themi të gjitha pistat e tjera, të cilat sigurisht janë pista të rënda dhe që nuk u përjashtuan as nga gazetarët as mediatikisht. Mund themi që jemi rreth vërtetimit apo zbardhjes së plotë ngjarjes tashmë.
Normalisht mund të themi se do të kemi një brenda papikës edhe një ekspertizë përfundimtare, përgjigje përfundimtare të përgjigjes për shkakun e vërtet në bakt të kësaj ngjarje të rënë, ndërkohë dyshimet kryesore se tre familjarë të Raimonda së bashku me dy fëmijët e saj Fationin dhe Rutinën mund të ishin helmuar nga persona të tjerë, ka bërë që marrja në pyetje të personave të tjerë në fakt të kësaj familje, si punata e Raimondës, po ashtu edhe e cila ishte në fakt edhe personi i parë që ka gjetur të pajetë tre familjarët e familjes Sola, por edhe personat të tjerë rreth më i ngushtë në fakt fjarë, apo edhe fëmijë të merreshin në pyetje duke pohuar për marrëdhënie të mira që ata kanë pasur me familjen, në fakt nuk kanë pasur në konflikt tuaj të gjatë gjithë kësaj kohe. E kuptoj. Faleminderit Xhensila për gjithë sollen në vëmendje. Pra kemi pikërisht një informacion i cili lidhet me detaje që kanë të bëjnë pra me zbardhjen e kësaj ngjarje të rëndë, e cila sigurisht mori tre jetë njerëz.